të ndryshme çdo muaj nga Russia Today që ka 6 portale dhe Sputnik që ka mbi 30 portale në gjuhë të ndryshme. Do thotë një bombardim i opinionit me perspektivë të atyre që thuaj se në 99% rasteve është deformuar nga ajo që është e vërteta. Absolutisht. Në Russia Today dhe Sputnik janë dy promotorët kryesorë të kësaj, domethënë janë dy media të kontrolluara direkt nga Putini, themi në këtë rast për shkak se Putini është edhe qeveria dhe presidenca gjithçka është në Rusi, po. Janë të kontrolluara, siç keni mund ta vreni edhe vetë në gjuhën shqipe janë të dyat. Po. Domethënë japin lajme në gjuhën shqipe pa problem. Na në Kosovë kemi pas një kohë, një periudhë jo edhe shumë të shkurt, disa vjeçare kur mediat tona, unë jam i sigurt që në mënyrë pavetëdijshme kanë marrë informacione, kanë qenë të joshura në një farë forme indirekt pavetëdijshëm, domethënë nga informacionet që janë dhënë aty, ku në fakt ishin lajme që propagandonin për Rusinë në mënyrën më të mirë të mundshme në farë forme. Se Rusia po zhvillohet, po forcohet. Ushtria ruse, një prej ushtrive më të mëdha, zhvillime inovacione të ndryshme ushtarake gjojase, se në fakt ishin gjitha këto ishin fake në farë forme, po ishte këtë qëllimi është i kësaj pune është që të krijohet percepcioni. Të krijohet një percepcion, për shkak se gjithçka sillet rreth percepcionit, pastaj kur në mos të madhe krijohet një percepcion për një çështje të caktuar, atëherë qëllimi është arrit. Edhe, dhe më thonë, kjo pastaj përdoret pas kësaj, dhe më thonë, jo vetëm kjo qështja propagandistike, po pastaj fillojnë edhe aspekti diplomatik, ku në e shohim sakt, e kemi pa dhe tute na, e kemi prek me vetë në Kosovë, se sa aktiv janë në rust në për misionet e tyne diplomatike, për shumë dhe për ambasada, e pa me në rastin e fundit në veri, kur ishin u tensionu situatat është së fundi. Kur i pari, para zyrtarve të Beogradit, qeveritar, erdhë ambasadori rus aty dhe u taku me grupet caktume, që normalisht që nuk kanë qenë personalitet, ose nuk ka qenë diçka e momentit, po kanë qenë planifikume. Vuçi që ka pasur problemet të brendshme, pasi disa ministra të ti më shumë i a bindur urdhërave të Rusi, sësa urdhërave të ti si president. Absolutisht, në fakt, edhe Vuçi që njëhe si një personi cili të nëtonë me pas kontrol që s'ka në Serbia, dhe ka në media, sidomas. Mediat, sidomas, i ka në komplet në kontrol mirë, po Vuçi që ka të lashe, edhe i ka pas të lashe vetë me, sidomas, me shërbimin sekret ushtarak rus, i cili është shumë aktiv, GRU-ja, përshkak se ka pas përpjekje, dhe më thonë për, jo vetëm përpjekje, po sigurisht ka pas edhe infiltrime tyre në institucionet e sigurisë Serbisë, dhe në fakt, Vuçiqi ka qenë një farë forme i rrëthuar është nga vetë këto shërbime, sidomos në edhim Serbi, dhe më thonë, Serbi është edhe kjo qendra kulturore në Nishë, që është e cila përdoret si që një kod gjatë, për cilën ka pas edhe reagime edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që përdoret si një qendrë e shpionazhës për rajonin e Ballkanit. Pastaj kemi në Kosovë, dhe më thonë, rusët i kanë shfryzu, të pas parasysh se në Kosovë ka qenë mafështirë me depërtu për arsye të rrethonave historike dhe të raporteve tona me sërbet.